Virusi në Kinë, Hong Kongu vendos të mbyllë shkollat. Virusi në Kinë po merr për masat të mëdha në qytetin ku është goditur Wuhan, kanë ndaluar qarkullimin e veturave ndërsa në Hong Kong është vendosur të mbyllen shkollat për 2 javë. Kryetaria e Hong Kongut tha se qeveria e saj do të shpallë gjendje emergjence dhe do të mbyllë shkollat fillore dhe të mesme për 2 javë në prag të festës së vitit të ri kinez. Shkollat do të hapen në 17 shkurt. Përpos mbylljes së shkollave dhe trenat dhe fluturime drejt qytetit Wuhan do të ndërpriten. Këto masa po merren për shkak të frikës nga përhapja e virusit gjatë festës më të popularizuar në Kinë. Tashmë, virusi është përhapur në disa provinca të Kinës, por dhe në shtete të tjera përfshirë Tajlandën, Japoninë dhe Shtetet e Bashkuara. Në mesin e simptomave të këtij virusi përfshihen problemet me frymarrjen, temperatura e lartë dhe kolitja. Por çfarë është koronavirusi? Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, koronaviruset janë një familje viruseve të cilat shkaktojnë sëmundje dhe çrregullime kryesisht të sistemit të frymarrjes. Këto lloje të viruseve transmetohen nga kafshët e njerëz, kështu që një virus i një familje i cili është përhapur në vitin 2003 në Kinë, mendohet se së pari ishte transmetuar nga macet tek njerëzit, kurse virusi aktual thuhet se është marrë nga lakuriqet e natës dhe nga gjerprinjt. Por kur nisi shpërthimi i koronavirusit? Më 8 janar, The New York Times kishte raportuar se studiuesit kinez kishin identifikuar një virus të ri, i cili nuk ishte i parë më herët dhe shkaktonte një sëmundje misterioze. Ktu shënon edhe gjeneza e virusit kinez, i cili tashmë është duke u përhapur në shumë shtete të botës.